A'udhu billahi min ash-shaytani r-rajim, bismillahi r-rahmani r-rahim. Elhamdulillahi rabbil alemin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Vajdojmë me dersin hadithi 421 ose 422 në varet prej botimit. Prap vajdojmë me hadithi në Ebu Hurerës. Sënë, deri këtu më britëm në derset e gjumas, flasim për shpresën, se duhet kemi shpresën në mëshirën dhe në e Allahut as njerë mosi humbi më të. U anhu, prap e buhurerja të regon, anin nebi sallallahu e sellem, nga pejgamberi a.s. fi ma jahk janë robbi të varekë vata ale, aty ku pejgamberi a.s. transmiton nga Allahu të gjelle gjellalu. Të do thotë, pejgamberi thot se Allahu ka thënë, apo thuin. Kësaj si i thuishim hadith qudsi. Qala Allahu ta'ala thot: "Edhne be abdun dhanban, një rob i imi bën një gjuna." Nuk e përmen këtu gjunahin, pavarësisht i madh apo i vogël. Me një atë neve në kujtojnë gjunat që ne gjdo ditë jemi tu i bo. Apo, e ofendojsh atë, i pisklojsh këti, bëjsh gëjbet, folis në basë e këshu me radhë, e këshu me radhe. Pa varsisht, një gjuna. Allahu në rujt nga gjuna e më dha. Nga të voglat, edhe nga ato në rujt ama, me siguri ne jemi ropë të dopë të Allahut, dëbim në për gjuna e barem të voglat të bëjmë. Mirë po edhe këtë pari mos e harojmë kjo kaloj, të jemi këmbëngullës, vazhdimisht bëjmë gjuna e të vogla, në shënë të gjuna e të mëdha e të vazhdojsh gjuna e të më dha të bësh, do të thot të shkosh, ajo të qonë në kufër, ta ahupish imanin në Zotin Arrujt. Mirë po tash dë kemi në shpresa, me që tema është ashtu, shifni tash, një rob i Allahut kur ban gjuna, Allahu si i përgjigjet. Tash kjo rob boni gjuna dhe tha, Allahum me gëfir li dhe mbi, o Zotim, ma fal mua këtë gjuna që e bona. Me njerë venet ashtë vetën në pozitën e, e këti hadithit, dhe para mendoje. O Zot, unë e bëna këtë gjuna, më fal. Allahu ta'ala akshu përgjigjet. Edhne be abdi dhe mben, po, robi jem bani gjuna, që këtu duhet ta potencoj mirë, thot Allahu abdi, robi im. Do me than, Allahu të qunë ti. Ah, atër këtu dhe kje shumë bere qëtëti. Fe alime e në lehu rabben dhe din se ka një zot që jëgfiru dhe mbej falë më katet apo ne dhe kur e bëjmë se muslimani ashtu duhet jetë, e ne kur e bënat mëkat duhet të di se ka një Allah dhe prap në zemër të aket më të dashur Allahin sa i gjuna. E me kët kusht kur do bëjmë gjuna, inshallah mund të arrim këtë faljet. Momentin kur e thuish unë për shemb zotin harrit alkolën e du më shumë se zoti, atëherë vështë se nuk je musliman. Ani Allahu më të ka nga mëshira e ti. Tu bëhet fjalë për robin musliman. Ne edhe kur bëjmë gjunahe, prapë në zemër e kemi më të dashur Allahun. Ligjet e Ati kemi më të dashura, i pranojmë ato prap. Asnjëherë në musliman nuk thot për një gjunah, sot shekullin 20 s'kam kam çka të bëj. Sidomos për kamatën, kjo fjalë përdoret shumë. Tash nuk thonë ne merr kamat, hasha, mu thaf gjuhën nëse e thon atë. Amë ke gabu, një ke marr pranoj e fajnë dhe thuj, o, Zot, më falë mua dhe më shko t'i kalë t'i shkotu se unë këmë bo të ube jam pëndu. Jo, dhe ti dhe Allahu le t'a dinë mjaftoj. Ama asë njerë më thujnë beta në ose s'kisha gjitë ose mora e komë. Këtë vakët s'ka ndryshe, këto fjalë jo. Se këto fjalë më vetë se dalin nga jo, prapë Allah unë ta kesh më të dashur. Atër Allah unë nuk e din të gjendje në robit t'i pse bo një haram, Dhe se ty do të shtinte në këtë situatë me zor ta marrish këmbën. Jo, ju lutem. Kur do bëjmë gjuna ta pranojmë se vet pranimi i mëkatit të çon më pa të bësh teubë. Kur e di se po, jam tu e bë, ama kjo është haram. Ajo mbas një 2-3 muaj inshallah do reflektoje ta lash krejt. Hazreti Ademi çashtu bë pejgamber. Hazreti Ademi çashtu dallon nga shejtani. Gaboj dhe tha ja Rabbi unë gabova. Më fal shëjtani nga boj, tha tim devjove, ose tim shtinë në zërë, ta bëjë këtë gjyna. Njësi në si thujmë tash. Për qatë nuk banë. Dalimi jonë dhe i shëjtani dhe jetë, ne kur dhe bëjmë gabime, do të pranojmë fajnë. Këtë mund të ashojsh edhe njëtën të ndë, apo, keni fmi, nuk e pranojmë fajnë. Ti e dishë se ka ka boj, prap mundot të të bëjë trika. Ose mësusi me në dzansin, hoxha me taleben. Ajo të, si të, nervozon ma shumë kur filon të arsuetohet, apo? E tash, daj ja Allahu gjelle gjelalu, mos arsuetohemi. Ja rabi gabova, aman, më falem. Që ka Allahu ta ala thot, <coughs> robi im bani gjuna, dhe din se ka një zot që fal gjunahe, ama u e je khudhu bi dhem, po edhe mund të dënoje nga aj gjuna. Thu me ade, pastaj, u këthuje prapë, e bani të njëjtë në gjuna ose një gjuna qëtër, a i robë. Dhe tha, e i rabbi, i gëfir li i dhembi, o zot, prap falem se prap bana gjuna, Allahu të barek e wa ta thot, edhne be abdi dhemben, robi prap bani gjuna, dhe din se ka një zot që i fal gjunahet, po edhe mund të ndëshkojnë nga to gjunahet, pas të i prap u këthy a i robë, prap e bani një gjuna hapo të njëtin, dhe tha, e i rabbi, i gëfir li i dhembi, o zotë, prap falma këtë gjuna, Allahu Teala prap njëjtë përgjigjet, robi im e bën një gjuna dhe e din të se ka një Zot që fal, apo mund të ndeshkoj nga një gjuna tre herë ndodhi kjo. Allahu Teala ta shtot qad ghafartu li abdi falyaf'al ma sha. Çim tre herë ky njeri. Sa do të jetë 3, 4, 5, 6. Këtu tre herë përmend dhe matutje ja nuk e vazhdon. Për kësaj mund ta kuptosh se sado mëkate që të bëjmë në basa saj me përndjek me istighfar, me një pendim, ama të sinqert, që thot posht, është, kjo istighfar nuk duhet jetë vetëm në gjuhë, estaghfirullah. Si hoxha jonë në bëjte, estaghfirullahi nuk o vetëm të gjuhë, duhet hyë në zemër. Kur të hyë në zemër, për së dyti nuk dhe e bëjshë antë gabim. Ajë themi për së treti, ajë për së katërti, një ditë dhe të ndalja jo nëse istighfari është në zemër. Si ta shmoz dhja të regon të përdëni njeri, ama, ta të me një darsën, e në të ja ato muzikës, e në ti të fillush aty e stakfirullah, e stakfirullah. Aty e stakfirullah i është të dalish nga darsën, ose mos shkush hiq. E në thoshte, e stakfirullah, e stakfirullah, e në veç filloj t'i i qoj e durët, e stakfirullah, e stakfirullah, që ashtu të qonë shejtani të vojsh rezit. Qatë vetëm në gjuhë e stakfirullah, nuk mund të të nga gjuna e shifë, ja ka kris me siguri valës. Tre her e përmendi këtu thamë, mirë po, sa her që të bajë robi gjuna, dhe e din se ka një Allah që falë më kate, apo e në ke frikë se mund të të ndëshkoje dhe kërkoj falje, Allah ta'la ta thot, unë ja falë këti gjunahet, dhe ma prej sot e tutje të të letë bëjet shka të do se. Po shka do të thot kjo, imam Nevevi una të regonë, për deri sa vazhdon të bëje të apo të those e stagfirullah me gjithë zemën në basa të i gjunajt, unë përër që këshu dësile me atë, a i dëboje gjuna, unë dja fali, a i dëboje, unë dja fali. E tash, këshu zoti i kemi në kashët më shirë e kemi këta Allah, e ne shkujmë hiqë panë dërë prerë, zdo ditë, do shta me qindra herë të i thënëm këta Allah, edhe kjo nuk, ja, nuk në ka neve, hije. Pre këtu, tash, mirë është dva them, se këto dërse që i nëgjëjmë, me lena, Allahut, jemi namazri, namaz falës, kur shkojmë në seçde, dhe kur qojmë nga seçdja, presim pak, pas të i bim prap seçden e dytë, e në qatë moment kur jemi të prit, në thënë uqove prej seçdes, Allahu e këve dhe presi shtash, dë shkojsh edhe njerë seçden e dytë, është synet, është sevap, është mystahab, të thuet, rabi gëfir li, që, që këtë fjalë që, e përmend Allahu dhe pejgamberi i ti tij në këtë hadith. Allahumma ighfirli o se rabbi ighfirli. Do thon rabbi o zot jam ighfirli më fal mua. Aty ajo ia zhduket rabbi ighfirli bëhet, ani? ne? Ni her 2 her 3 her 4 her mirë është numrat tek 1 3 ose 5 herë të thuhet. Po e ngatrove së ne godite, nuk prishet namazi, rirahat. Rirahat Ri rahat se kjo është dua vesh mos bëndë një dua dë një leke. Mirë. Hadithi 422 në baroj, ta fillon hadithi tjetër, prapë Ebu Hureyria, radhi Allahu anhu, transmiton, kale Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam, keni kujdes gjemat, këj hadith mu më motivon shumë, Mjep shpresa, ani bësim, ani se kemi shumë gjunahe, këshu do të Allahu t'jemi, mirë po kërkon në diçka i stigfar. Pegamberi a.s. thot, u elledhi nefsi i bjedi. Këtu vawi është për kasem, apo, për bije. San, i betohem ati që elledhia ishte ismi me usul, bas elledhis që vjen, i thujmë si la. Këto kush do t'imsoje, bëjru në ledhvije, në gjami aty jemi gati, do me thamë, për ta kuptu fjallën e pejgamberit a.s. jo vetëm me përkëthim, po edhe me regula gramatikore. Kësa i thujnë ta amësojmë sarfin edhe nahuin, do me thamë gramatikën arabe. Ku ka krenari matë madhe, apo nuk ju më garanton as gjatë a mësojnë i sot gramatikën arabe. Hiq, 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 nuk, as nuk ta ashto në rogën kur dë bojsh hoq, as edhe kur dë mbajsh dhe më një kurs të ndë fitoj se nuk dhe të vinë, anglisht shkojnë nimi veta, arabisht nuk do të vinë as dy veta, ama krenaria më jafton. Unë e di të ashtë fjallën e Allah dhe pejgamberit, me gjithë pozitat e tyre, si pas gramatikës, a është mupteda, a është khaber, a është fil, a është fail, a është mefrull, është sëfat, a është atëf, a ku e diqka. Kjo tjep një lezet shumë të mathë, unë vjen keqë, interesim nuk kemi, s'ka lidhje, në morat bo është hoqë. Ama, mund që këto kadar, kadar, të fillojmë këto hapat i bëjmë. Hoxha jonë, Mahmut Efendia, burat ka 60-70 vjetë që kam su që këto sende. Ajë moshon <tusen>, e trive ka pas plot talebe, apo? Rini, e zate na jem gjallë kitë rini në Turqi, ama nuk është ndalë vesh me trit. Ka shkuë esnafit e në send, hajde pak në mësojmë të kuptoje kur ta të lezojshat kuran. Wadrib dribblehum methelen ashabel karjeh ta kuptojsh çka është kjo, çka është kjo tjetra. Ani jo vetëm për mend. E pi për mendit nuk rrjedh dituria xhamat. Ilëm nuk ka të për mend. Vetëm ta mbajsh mend kjo nuk do të thot dituri. Allahu na shtoft kët vullnet për ta mësuar fjalën e Allahut dhe pejgamberit alayhis salam. I betohem atij që shpirti i em, nefsi i është në dorën e tij, që do thot në Fuqineti, ose në sëfatin jedë të Allahut, jekun, leulem të dhni bu, si kur mos bëjshit ju gjunahe, thot pejgamberi a.s. si kur mos bëjshit ju gjunahe, unë dhe ti që më rëzitemi, pse be halajum të boj gjunahe, që shpresat ku duhet t'i kemi të hadithi, haper per jadhu salihinin, 422 ose 423, më varet prej botimit qeke. Hadithi është në muslim. Gjeja aty dhe knaqën. Babu su kutit dhunu bilistik fari, te u betun. Hmm. Tuznibu, le ulem tuznibu, nëse nuk dhe bëjshit ju gjunah, e thot pejgamberi a.s., le dheheb Allahu bikum, dhehebe do dhe thot shkoj. Allahu shkoj me ju. Jo, nuk i petë këshu kuptim, se ka ardhë bia aty. E ta shë dhehebe, është lazim, bia erthu bo më të addi këto fjala i dim, apo vetëm dëngjëm derë se këshu hajde hoxat në kalzoj hiqaje historia, jo, e në kjo dituri, faktikish bashkë që kjo dituri. Dhe hebe shkoj, erdi shkronja bi, e ndryshon kuptimin, bohet gjutëshoj e juve Allahu, do me thanë do t'ju largoj e juve, u e gja e erdi, bi kaumin Allahu erdi me një popull qeter, jo, prapë ka ardhë bia, do sjell një popull tjetër që ju dhni bune ato bën gjuna, thë estaghfirun Allahu ta'ala dhe do kërkojnë falje nga Allahu ta'ala. Dhe si rezultat, thë yaghfirullahu lahum dhe Allahu ta'ala do t'i fal ato, thë yaghfiru lahum, Allahu do t'i fal ato. Edhe ne ata japim tash vetëm kuptimin e hadithit. Pejgamberi alayhis salam thot, ju betohem o ju musliman, nëse do ishit njerëz që zbojni hiç gjunahe, që nuk mund kjo të paramendohet nga ne, Allahu do t'ju largon të juve, do me thënë, do t'ju zëvenson të juve, me një popull qeter, që ato dhe bëjshin gjunafe, ama me gjithë zemër, si neve në ndodhë shpesh, apo, bëjmë gjunama, me njerë ma për, a, o, pse e vana, e qatë, bash qatë e kërkonë Allahu, një popull qeter që dhe bëjshin gjunahe, dhe dhe kërkojnë falje të Allahu, që Allahu ti falë. Ta shkëshu e kuptum për gjithësi hadithin. Mirë, po pak të hymë një 2-3 pika të rëndësishme. Allahu Teala i ka sifatet e tij apo esma dhe sifate. Emrat e Allahut apo Esmaul Husna që themi. Një prej aty në është El Ghaffar apo ai që fal shumë. E pikërisht për aty sifati e kuptojmë se robt e Allahut çdo herë duhet bëjnë gjunahe. Do të them çdo herë jo 24 orë, po për derisa ka robt e Allahut në këtë dynja gjunahe e dëket. Për musliman bëhet fjalë. Pse? se Allahu duhet reflektoj me atë, duhet ta aleshoj atë së fatë, gafar, aj që falë gjynahe. Mos kish asë një njëri që të bëje gjunahe, do me thënë, mos kish ku ta e, lishoj atë së fatë fat, uh, fat, Allahu të ala, atëherë dë bëje shte zotin e rujtë, këtë e këtë dërin të ajë së fatë. Që të Allahu, apo Allahu shi lartë më zruan nga punë e kota. E tash, përderi sa e ka atë së fat, gafar, falës, Ha, ah, e kuptojmë se çdo herë do ketë njerëz që do bëjnë gjuna dhe që do bëjnë istighfar, që Allahu Teala ti falë ato. E si thash para, s'ka shansa kjo të paramendohet për ne. Po si mund të pejgamberi alayhis të flet për diçka që nuk mund të ndodhe? A është xhais kjo, është e lejuar? Po, është e lejuar dhe kësaj i thoin khaberun min Allah an mumkinin muqaddiril wuqu'. Allahu Teala jep xhaber, do me thani ka dhënë than xhaber pejgamberit, sikur të kish të ishte populli jot hiç më bën gjunafe, kjo a ka ndodh asnjëherë s'ka ndodh. A ka pas për herë gjunaçar? Po, për herë ka pas. Po pse thot Allahu Teala ashtu ose pejgamberi ashtu se është mumkin muqaddar el wuqu. Është e mundur, logjikisht mund të jetë ashtu, apo para mendoni, me askush nuk del pi shtëpi, askush nuk folën me asnjëri, rrin krejt në shtëpi edhe soset këtu meti hiç pa gjuna. A është e mundur logjikisht? Mund. E kësaj i thujnë muqaddiril buqu. Do të thonë realizimi i asaj është muqaddar, mund të paramendohet. E tash Allahu Teala ato sende që mund të paramendohen si kur të kishin ndodh si do ishte edhe ato i din. Dërsa ato që kanë ndodh dhe ato që kanë ndodh kur do ndodhin nesër aty i thonë muhaq Uh, muhaqqiqul vuqu' që me të vërtet me hakikat është realizuar dhe do të realizohet. Edhe një herë ta marrim. A mund të paramendohet se nuk do ketë ë uh, njerëz që bëjnë gjunahe? Mund vetëm të paramendohet. A, a, mund në praktik të realizohet? Jo, se është se fati gafari Allahu duhet për herë klishoje falje në këtë dynja. Ama është e mundur të paramendohet mos bëjnë njerëzit gjuna e po është e mundur e Allahu edhe atë edin. Dhe kësaj ulemati kanë thanë, inna Allahu ja'lemu ma kanë u ma jekunë. Allahu edin atë qka kanë dohë dhe qka do të ndodhe në realitet dhe kësaj thunë muhaqqaqul kul vukur që është realizu një realizimi vërtet. Dhe qëtër qka dinë Allahu u ma leukane kefe jekunë dhe atë qëtërën edinë Allahu. Cilën atë qëtërë? si kur të kishtë qenë që këshu që ka do të ndodhë me atë. E në atë edin, Allah e dinë Allahu Ta'ala dhe kësa i thunë muqadder al-vukur, do me thanë realizimi asaj vetë mund të paramendojtë. Pra ndë Allahu Ta'ala di gjithë qka. Ama <coughs> nuk thamë është e pa mundur, aty duhet kemi kujdes. Do më thënë, shifë që ka në jepë mjështë dhe Allahu Ta'ala, Unë e di se ju bëjni gjunahe, thot, edhe si kur do të në those, mos u dëshproni, mos i umë një shpresat, se ashtu është së në jem, adet jem, unë ashtu ju kam kryu juve, se ma mirë më vjen, kur ban një robë jem gjuna dhe pendohet këthet prapë të unë, se sa një njëri që nuk ban hishtë gjuna e dhe nuk këthet hishtë të unë. Mirë po, edhe nga kjo duhet me pas kujdes, mos në kape neglijenca, mos na kape mashtrimi i shejtanit. Ah, mirë që bëj gjuna, zotën Allah i dojkat na fale, ashtu jo. Çka do të na thosë ky hadith? Allahu Teala ashtu si ka qejf do si të thotë si bëhet razi kur bën robi i ti një vepër të mirë, një sevap, një namaz, një agjërim, ashtu si don ta shpërblej atë, edhe ti i thuaj Allah i kabull apo Allah i razi apo për rizekja, ti për shembull njerëz ti thua Allah i razi fal namaz se thosh Allah i ka bull, se ka bën një vepër që Allahu është kënaq me atë dhe lutesh për atë për të mirë. Po ashtu Allahu Teala don një lloj kësje është për bleu. Don që edhe ai që gabon, që bën gjunahe ta falë atë që kthej dhe atë mirë. Do të ta falë, të bëjë sigur, të nuk e shef. E tash aty si i tham Allah i Kabul, këti që thotë që bën gjunahe, kuptohet nuk i thojmë Allah i Kabul, mirë po, as edhe nuk dhe malkojmë, as edhe nuk dhe nënçmojmë, as edhe nuk dhe abojmë muhabbetin, vetëm dhe thujmë, për kësë si thash Allah i kabul, këti di thomë Allah i e falt edhe që ka që. Në maj dhe ftyrë nuk i thuet njerit, apo Allah i t'falt. Ajo është ma ofendim. Në prejnë e mirë është ashtu. Në bas është mirë t'i bëjsh dua, jo të bëjsh muhabbetin. Të ne është e kundër ta, zdo të i narujtë, amë rabi. Amë dënjarë thome edhe ma mirë që o këshu situata jonë, me axhuzllëk e me të mbajt me llafe se dënierë harrojsh e haruish, e harrojsh ndëshkimin e Allahut të kujtohet aman kit qyteti do mfole mu apo si do dal para njerëzve ashtu i kish për do gjunahve dhe ajo ka aspekte pozitive në varet si e shofish edhe këtë hadith të lezëm edhe mund të mbarujmë këtë temë për sëri Ebu Hurera, radhiallahu anhu, transmiton, thot, ku na ku uden ma rasulillaj, sallallahu aleyhi ve sellem, ishim të ullur bashk me pejgamberin, ari salatu, ve selam. Atëherë kur, hala nuk kish zbrid ajeti, vallahu ja'asimu ke minen nas. Ashtu thot post. Hala nuk kish zbrid kjo ajeti. Qka do të thot kjo ajeti? Wallahu dhe allahu, ja'asimu, dhe mbroje ty, ke, ty, minë në nga njerëzit. Atëherë ka qenë hala rezik për pejgamberin a.s. Do shta kanë bo planë mënafikët apo dyshman të ati t'i bëjnë atentat apo të vrasin apo të pak të bëjnë dë një zarar dhe gjdo herë ka pas rojtar prej sahabve. Bile kanë detë edhe natën kanë bëa kujdestari, janë ndru, me ndrime e kanë bëa, ta rujnë islamin, jo Muhammed ibn Abdillahin. Aje është islamë, Muhammed Mustafa ja sallallahu alaihi wasallam është Islam. Sot edhe ne mund ta bëjmë atë sunet xhamat, atë synet të sahabëve. Allahu Teala po se po që e ruan pejgamberin alayhis dhe e ka mbrojt. Mirpo e ne sot mundohet të sulmohet pejgamberi alayhis salam nga ana e dyshmanëve të tij. Dhe këto dyshmanë nuk e kanë emrin Peter ose Stefan ose William ose Eduard ose kuaj diçka emnin e kanë Ahmet, Mustafa, Mehmet. A kupton? Than mes muslimanëve tash kanë njerëz që munduan ta sulmojnë pejgamberin ton sallallahu alajhi wasallam. Dhe jo rastisht ne e lexojmë Riyadu Salihin, full me hadithet të pejgamberit. E lexum Imam Tirmidhiu apo po shemailul Muhammedie, full me hadithet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sot është vakti ku ne duhet të arrujmë si ato sahabët rojtarë si kanë dhejtë të dera, ta rrujmë nga armit për i gamberin a.s. Mirë po duhet kemi kujdes, sot janë brenda asa i Mo e rrujmë për jashtë, si ndodhin i hoxës tonë, 2006-ën. Ka hy një një avesh që këshu si ne, si me qenë dzanës i hoxës, dhe nders dërës hoxën në gjami aty në banë dërës, dhe është ullë njerin saftë parë. Amë baron edhe hoxën në bjullën në librin, dhe një një djamare këtë tavolin, zdi a duket në kamerë që një rahle, në për kur lezojnë mukabele o vindë një plak shumë e depli, e ne pëse 50 vjetë ma i moshumë se ne, bëndë respekt ndaj hoqës, ndaj islamit, njën ndaj besimit ose ndaj hoqës tjetër, dhe janë ngrejtë që këtë rahle e qonë në vend, edhe kytë ashtë qohet, si kur dhe e mare këtë rahle dhe në gjerë një thikë dhe e shpërthen. A njëni që ka desht a ruje e hoqën, rojtari ka bo të dera, jo vla të dera, ka hy dushmani brenda, e sot me hadithet e pejgamberit alayhis salam sunneti i tij sulmohet edhe atë jo nga organet e jashtme, po nga brenda, e në nga shumë afer që juve nuk u a merë mendja. Do shtë ati qdo ditë marri shfetfa për e ati, bashkë qaj mund tjetë ashtu. Dhe ka do pika për e ka mund të kuptohen ato. Apo simptoma ka korona. Qka ka? Shkon shia e gojes, shkon nuhatja, dhe në pak shpina, kek putje, edhe ne hoxalarët i dim do simptome të atyne. Përmendja që këtë, përmendja që atë hadith, që këtë hadith, shif njeri që ka thot, qim ka mund të qaje hanën në gjys me gisht, pse atër dull të hikpin me ken me dine, shi qëfar qafiri, shi qëfar dyshmani i pejgamberit alesina. Këtë me e than, Aleksandri ndoshta e shajsh, ja thesh hund buz gjake bësh, këtë e thot një imam gjami, o gjemat. Qatë në qatë nesot, s'kemi drejt të lishojmë për feston, s'kemi të drejtë në abese, ders, mund të në tala, kam punën ne, s'kemi të drejtë këtë të bëjmë gjemat. S'kemi të drejtë këtë të bëjmë. E në unë s'kam të drejtë shu t'i lishoj derset, mirë për po ma bëjni halal, qashtu, laptopi pak i dobet, andë në s'kemi vakët, së një bëj që këto punët teknike, jo se për ders, zotin e rritë. Gjdo e er rëko une, hala pita shikome një 7-8 hadithet tjera gati për t'i lezu. Mos një pejgamberi a.s. në pretë, Kjo ka mbajt rojtari derin sabah, gruja nuk i ka thana i bëjt lene, hes të ka pak me muri. E në sot ne duhet që ashtu të bëjmë. Sulmojt pejgamberi a.s. nga njerës që marin në rok nga Muhammed Mustafa ja sa ose Mos ish a isë dhe kish imam, mos ish a isë dhe kish muallima ose muezina. Hatëri ati në qaftë ati, mos flasë dhe një fjalë të randë, po bar, e ngopën barku në në shkonë tualet zdi që ka banë, e në tashë e sulmon pejgamberin a.s. njët me gojën e jahudive, njët me gojën e krishterve, njët me gojën e mishrikve. Dhe i thot vetës hoqë, për qatë në skemi, skemi as pak arsye t'i lamë që këto derse. Tamam, këto derse duhet t'i dim, si t'a rujnë pejgamberin a.s. duhet t'a dim. E thot, ishte me ne bashkë edhe Ebu Bekri dhe Omeri, fi neferin. Nefer është një grup njërzish prejnë 3 në 9 kësa i kanë thënë një grupë, se ka prej në 5 më duke i thunë ndryshe, ma shumë se nëndë dhjetë i thunë ndryshe, ta më kujtojtë, nefer është prej 3 tre dherim nëndë veta kur janë. Rishim me zlisë e pejgamberi në lisla. Nëndë veta. Ndoshta ka qenë pik i natës ku e dishë. 9 veta. Se ka me Rasulullah s.a.s. i mbeni adhurina, u të shua pejgamberi a.s. nga mesion dhe abta e alejna dhe uhup. E ja, kur thëmë uhup, shkoj diri diku. Dhe ne pritëm, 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 ama është vakët reziku, apo? Ne tash bëjmë rojtari e rujmat, a i për një e largu dhe në u shduk prej syve. Fe khashina njukta adu nena, u frigëm që më në hupet, fe fezirna u frigëm më i bëjnë dëni damati. Fe kumna u qumë edhe në menjerë, fe kun tu e u elemen fezia, une isha i pari që bona panik dhe filova ta kërkoj pejgamberin a.s. Fë kërështu, e për të ghi Rasulullah s.a.s. që dola i pari ta kërkoj pejgamberin me panik. Kushe shky? Ebu Hureria. E që shëkë të o tipa që thome sulmën pejgamberin a.s. prej më brenda, pyte Hazreti Ebu Hurerën, a e dusha, nuk e dush, që një simptom? Ja, ta ja, psihos, si vla, Se unë i di këto pak më mirë, çe a duhet ta kuptosh? Pyetë çka mendosh për Ebu Hurairën. Dy, pyetë çka mendosh për Amr ibn Asin, që do vjen i hadith më pak për atë nëse na premton koha. Pyetë çka mendosh për Hazretin Muawiyen. Çe, ni simptom mund të vë dallojsh, a është pi aty na nuk o pi Në mod di harrojmë ne ato jo mjekra, pantule shkurta, jo shia, jo mia, jo sufia, jo dervishi, di harrojmë këto, me këto tash do mirremi. po këto janë brenda neve. Së në dalësh, se me ty bëhet po, ashtu është, shkon në basë shpine, folën për pejgamberin, ali salatu me së lëmë. Që që këtu, asë 20 metra, para me e ka qenë njëni, ja ka të lovit kryet, për pejgamberin, ali salatu me së lëmë, hoqë, Pas 20 minutave une e takoja të të abe kjo mësa që këshu që këshu për pejgamberin a.s. për dinin e Allahot për islamin. Shif, ty s'ta mërë mendja kush mund tjetë çat keni kujdes. Nëse duam të harrojmë Islamin, di ndjekim derse të ngrem nivelin e vetdijes dhe dituris. Kto pa dituri nuk bën. Kto pa dituri nuk bën dhe kjo dituria më ma e madhe në këtë shekull. Hatta etaitu haitan lil ansar erdha në një bostan i thonë në bostan tash <tështë> na të shkon neve te Shalqiri haitan në një bafçe të ensarit do të thonë një bafçe një ensariu një njeriu të Medinës Fë dhe kërë al-hadith bituli, ila qauli, fe qali Rasulullah sallallahu sallam, gjarja vazhdojnë, Hazreti Ebu Hureria ka gjeti pari, pejgamber në al-Islam, aty u ka pas një lumë, kanë bërë pak më pse pëse ja Rasulullah u largove, që këshu dhe, në fund, që ka ka të bëje me temën, pejgamberi al-Islam, thot, idhëhebë, shko Ebu Hureria, Dhe këtë atakosh më basë që kësaj bafqes, dhe më thënë, kur të akalysh këtë bafqe, kur dhe këthesh në atë me zhlisë, ku ishin atë në veta, dhe musliman në qërë, kur të atakosh, cilin do që të atakosh, që thot, eshedu e la ilahe illallah, që dëshmon se, anë jeshedu e la ilahe illallah, që dëshmon se skazo që përveç Allahut, dhe se Muhammed jeshtë i durguar i ti, ama si, mustejkin e nbiha kalbuhu, duke qenë 100% ti besoj me zemër, fe beshirhu bil gjenne, shpërble, shpërgëzoj atë me gjennet. Do me thanë, kush thot la ilahe illa Allah, përgëzoj e atë thot pejgamberi a.s. me gjennet. Qka do thot kjo? Edhe kjo ka një sëqarim, do me thanë, ose prejnë filim, hitë savdes drejt hynë në gjennet, ose, zotin arrujt Allah mund pak të ndëshkoj, po pastaj përsëri të përfëndoj në gjennet. Qoftë ashtu, që përfundimin një musliman që thot La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah me gjithë zemër, jo si munafik, e ka përfundimin në gjennet. Mirë, po La ilahe illallah mustekin e në kalbu, u qka do thot? Ti besojsh Allahot, qka ka pru Allahot në Kuran, dhe pejgamberi, qka ka pru pejgamberi a.s. në hadithe. Mirë. Më me këtë mund të mbarojmë isha Allah dersin. hadithi që vjen nga Abdullah ibn Amr ibn Asi, që edhe këtë mund të apytni, në një njeri nëse do një të adiktojni ashtë i joni a jo. Me fjal i joni kipi neve nuk bëhet. Dhe jesh ehli sunnet, dhe jesh hanefi, dhe jesh maturidi. Nëse dush mund të tjesh edhe esh ari. Aman këtu në rethin ton, a i me sep, nuk është apo. Mirë, ila sharafin nebi, walihi, wa ashabihi, wa me shajkhën al-kafë, والحمد لله رب العالمين الفاتحة اللهم صلِّ